Ne se lidhë kë krizën e kemi para pa më ndryshe, e shumë herët, në fillim shkurtit, kemi ngritur shqetësimin për luftën e mundshme në Ukrainë dhe nevojën e qeverisë që të sigurojë gjitha format e mundshme në tregun ndërkombëtar, rezervat mjaftueshme për produkte bazike. Kryeministët lutën na lidhë zëvendës kryeministrin. Tregoj respekt minimal në fjalim. Mund ta bëjmë edhe ndryshe, por e keni mundësin këtu mikrofon në njërë të tolerante njërzore të diskutoni. Lille. Të lutëm, zëbja Miziku, respekt ndaj kabinetit qeveritarë dhe zdo... Më gjash me shkur... Shembullin e tolerancës e të kulturës më spari do të jatë për individi vetë, pastaj... Falem dirit.